Siguria në plazhe ende mbetet një shqetësi madhor për pushuesit e tërzesës në Fier. Viktima e pare këti sezoni turistik të shtunën në plazhin e Pishparos ka bërë që pushuesit të apelojnë për më shumë vëmendje. Edhe pse hapësirat bregdetare janë në nënvëzhgimin e vrejtuesve dhe kujdesi që tregohet është maksimal për të shmangur çdo fatkeqësi të mundshme, orari i rojeve është deri në orën 18 e më pas kujdesi i qytetarve duhet të jetë edhe më i madh. Unë me Bledin, vrejtuesin tjetër, jemi ditë për ditë në punë. Po kjo orar jonë është nga ora 10 deri në orën 6, sepse është orar kryesor që është vend me ligj. Se çfarë bëhet në një moment të ndytë, mas këtij orari ne nuk mbajmë përgjegjësi. Për sa i përket mbytjes së Pishporës, kjo është një neglizhencë që vjen nga pronarët e lokaleve në këtë rast, sepse duan të risparmjojnë, domethënë, para për veten e tyre që nuk mbajnë vrojtusa. Jemi të plotësuar me të gjitha mjetet, thjesht me elemente sigurisë, bay watching edhe gumerdaren e shpëtimit, një çantë ndihmës shpejt me të gjitha mjetet e duhura. Për plazhin publik është mjaftueshëm. Dy rrojë bregdetare janë mjaftueshëm për segmentin tonë që kemi i mbajmë përgjegjësi. Nga ana tjetër, pushuesit kërkojnë më shumë vëmendje për sigurinë në plazhe. Të gjithë njerëzit duhet kujdesen vetë për fëmijët, për çdo gjë, sepse siguria këtu mund të jetë një person që mund të sigurojë mund të jetë i sigurisë të plazhit, por ai nuk është i pranishëm në çdo moment. Tu mund mbytesh për 3 sekonda, për 5 minuta, ai është në fund plazhit, tu nuk e vjen dot. Ai zotria që është aty me fjalën atë plazhin publik, është roje dhe unë e kam parë me fjalën çdo ditë që ai ka qenë shumë korrekt. Por do të thoni juve, fëmijët duhet të shikojnë vetë prindrit. Se unë do ulem këtu dhe fëmijën duhet ta kem përball, kur të vej fëmija në det, ai vetë ndihmon, pas sa të vej ai është një diçka tjetër. Këtu tek jam unë ai është roje bregdetare. Po zgjidhje sigurt nuk ka në qoftë se prindrit nuk e shikon. Darzeza vjen të mbetet një ndër destinacionet më të frekuentuara nga pushuesit ferake jo vetëm, duke bërë që edhe kërkesat nga ana e tyre të jenë gjithnjë e më të mëdha.